Në mësuam edhe nga inserti që transmetuam pak më parë se cilët janë personat që janë më të riskuar nga infeksionet spitalore. Ndodhem me mjekun reanimator, doktor Krenar Lilaj, për shëndetje. Sa ka ndikuar procesi i sterilizimit ky projekt në uljen e infeksioneve spitalore, doktor? Në të vërtetë, procesi i sterilizimit ndikon në uljen e frekuencës së infeksionit të plagë operatore dhe në mënyrë të tërthort ndikon edhe në uljen e infeksioneve spitalore tek ata smuj që trajtohen. Shmangia e infeksionit të plagëve operatore bën të mundur uljen e diqëndrimit të këtyre smujve në ambientet ku trajtohen, në pavione apo në reanimacione. Uljen e kontaminimit të këtyre ambienteve, uljen e generalizimit të këtyre infeksioneve apo të ndërlikimeve të cilat lidhen me to. Sa më ulët të jetë diqëndrimi i këtyre çmimeve në ambientet spitalore, aq më ulët është edhe mundësia për të riskuar nga infeksionet spitalore dhe aq më ulët është edhe mundësia për ta transmetuar këto infeksione tek pacientët e tjerë të shëndosh që marrin trajtimin në spital. Ajo që është tjetër e rëndësishme është edhe se si duhen evituar pikërisht këto infeksione në ambientet e reanimacionit, doktor. A duhet ketë një kod ndoshta për veshjen e vizitorëve apo ndoshta edhe të personelit? Në njësinë e re të terapisë intensive, e cila është pranë spitalit të ri kirurgjikal inauguruar pak javë më parë, pikërisht ne kemi bërë të mundur shmangjen e vizitave të familjarëve për të shmangur mundësinë e infeksionit të këtyre smurve, të cilët janë smur që janë në gjendje kritike për jetën. Nga ana tjetër, i gjithë personeli, i mesëm dhe i lartë, gjatë manipulimeve apo trajtimit të smurve, janë të pajisur me veshje të posaçme në mënyrë që të shmangin transmetimin e infeksionit tek ata smur apo transmetimin e infeksionit nga një smur tek një smur tjetër.